Mikrofoni. Po, falenderit të zonja kryetare, të nderuar kolegë që jeni në sallë. Unë e kam parë rendin e ditës, por mendoj dhe kërkesa ime është që ky rendite sot duhet ndryshoj. Sot nuk mund të diskutojmë për krimbat që dënojnë, që dëmtojnë fundin e anijeve dhe asë vëllojnë e bojës për dore për të mbrojtur ato. Sot imi para një agresionit të madhë të demokracisë, të vlerave në Europë. Jemi para një agresioni të marrë, të çmendur, e cili rrezikon padyshim dhe rajonin tonë. Ato që thati unë në fillim zonja kryetare, unë i mbështes, por them që janë pamjaftueshme. Ky kuvend, Shqipëria është rubrik parlamentare, duhet diskutoj sot e dalim me një rezolutë të qartë, të fortë, si një vend, si kuvendi, si parlamenti një vendi antarit të NATO-s, si parlamenti një vendi të rajonit tonë, i cili realisht është i kërcënuar, duhet jemi shumë të sinqertë me disnesh, është mjaft i kërcënuar, si rajon i cilin në cilin, ne të analizoj mirë lidhjet, marrëdhëniet midis vendeve, forcimin e rolit perëndimit dhe largimin nga influenca ruse në këtë rajon. Pra unë mendoj se duhet detyrimisht sot ne të diskutojmë së bashku, qoftë këtu, qoftë në tek komision, të jashtëm, rrugët janë mbyllur kryesisht kohët e fundit, pikrisht për të situatë kaq të rëndë që është dalim me një rezolucë për bashkët. Po çikosh, dje dhe sot janë të gjithë parlamentet e vendet europiane që po të sëndit të qështje. Janë ministrat e jashtëm, ministrat e mbrojtjes që po referojnë, janë deputetet që po diskutojnë, dhe do të dalin dhe një pjesë madhe dhe me rezoluta për katse. Ne du të bëjmë të punë dhe këtë gjithë se nuk kemi pse mos e bëjmë, nuk kemi pse të rim kështu pasiv për para një agresionit të tilë, ku ne jemi i vënd, absolutisht, i NATO-s. Në këto kushte, ju do thoni, zonja kryetare, pse nuk e bët propozimi normal që bëhet për ndryshimin e renditës me 10 firma, mendova që është e kotë. Unë do të drejtojmë kryetarëve të dy grupeve të paktën të mëdha parlamentare, por që fatkeqësisht nuk po i shoh në sallë, duke kërkuar të japin konsensusin e tyre pikrisht për të kaluar një diskutim të tillë dhe për të arritur pasaj në një rezolutë tonë për bashkët, e cila të jetë me gjerëse dënimi, por të jetë edhe me elementë që lidhen me politikat rajonale dhe interesat tona dhe problemet tona të mëdha në rajon që kemi së fundi, veçanërisht si pasoi aventurat tona politike edhe në rajonet e vjetë atit të shqyqojtë Balkani hapur, Jugoslavia re, lidhjeve me Serbinë të forta, strategjike, dhe në këtë mënyrë pa duke shkëtrokitur të dera e Rusisë. Unë në këtë kërkoj dhe këtë propozim kam, unë sot në sallë ku do të ishin së pari kryetarët e grupeve parlamentare ta mungojnë, është me gjithmonë diçka për të ardhur keq kjo punë. Si duket ka një sinkronimi të së dyve. Faleminderit. Ju informoj se grupi i stabilizim asocimit, ku bëjmë pjesë edhe dy kryetarët e grupeve parlamentare, po vijon punën, ndaj desha të ju informoj për mungesën e tyre në këtë fillim të seancës, pa tjetër ato do t'i bashkohen seancës në vijim.